veç me në nisan. Për kanë jetë hub ahiretin, për kanë. Kush është ai që meriton ti me hub ahiretin, për kush? Thot Allahu Azzel, dijeni o rabë të Allahu. Kjo është ajet në surën e Hadid, ajet nëmër 20, në surën e Hekrit, Hadid. Thot Allahu Azzel, e lemu, dijeni se jetën e këtë botë është që një cizit e dynjas. Aj që e ka kryu, që është e ka cizu? Allahu Jalla Wala. Dini se jetën e këtë botë është lajb, loj, o lehu. Knatësia përkashme, lehu, hajgara, knatësia përkashme. O zinë të, zinë i thojnë zbukurim i jashtëm, që zëmë thonë që është mërana qështu. O zinë, do këtë që është mirë qështu, o zinë. O të fakhurun bejnëkum, edhe shtyrje, a, gara mes juve, fil emuali u leulat, në pasuni, edhe në fëmija. Garoj njerës, që kjo dunja e krejtë? Kune në gjonë kjo, bërë? كمثل لغيب كمثل لغيث كان جان الله عز وجل ها كان جان سنيشيو اعجب الكفار نباته عطا بوچت عطا چ دو تط مير م م م م م م پرپولين توكس بفاسون اپ فاسيونون م م رامن ما تشيوت سو كما چيت كيشي اپ سو سو كما ارد برچيتي سو سو كما بي بي توكس بكتيشيو ثم يهيجو فتراه مصفرا ثم يكون حطاما الله عز وجل باسه الله ذا شكا بو شي ما كن فاسنوا تا مت يهيجو شكان ثم تراه مصفرا جيت دبيش زفرد ثم يكون حطاما باسه بو كل شيء هيجت شكيو الدنيا يا شكيو الدنيا من القران تشي سو تشتو تشتو تشي كان دول ان فون كما شكو سيكور تكشت ما بلاي كي الدنيا والله والله سيكور تكشت ما بلاي كي الدنيا ديشكا بيش با بيش تترو Ja kështë jepë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Po s'ka vlejt. Pandaj, njeri nisan që e dan. Ja jepë ato që zvlejnë, ato që vlejnë. Ti njeri që e dan. E jepë në hekër të shpija që as në beturina se pranojnë, apo qka jepë? Po ti qka e ndëru që që po du të jepë i vleshme, apo? E pëse se ka jepë dunjanë, apo? Pëse zvlejnë? Se me vlejnë ja kështë dhonë, apo? E i ka dhonë Allahu Jalla Wala. Nëse dan, kodrët e hudit i bojare, apo dan? Ska dosh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pandaj me vlerë, me pas vlerë, diçka. Ani merr puna për me ndihmu familjes sënde, muslimanëve, fesë islame, e kështu me radhë sa i atë. Mirë, po s'ka vën zemër, vallahi nuk meriton. Nuk meriton. Ni namaz me lëm për punë, nuk meriton. Me hub ahiretin për dunja. Pra ja pas çka është? Çka është dunja ja? Sikur thash, kish me vlerë, kish të Mi adhën Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Edhe plus asaj, unë jemi bindur, që çdo kush që është këtë mëgjdis, është më i pasur se Muhammedi sallallahu aleyhi sallam në aspektin material. Çdo kush për juve, ka ma shumë, sasa që ka pasaj. E kush o konë ma i mirë atëre? Aj sallallahu aleyhi sallam. Thot Aisha radiallahu anha, që kënë e lasni, kjo kush të ka bova kia ty, as keni që ka bova kia dikujt, i ka bova kia kriesën më dashën të Allahut, adhë gjelë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, Thot Aisha radiallahu anha, thot Allahi, nuk ka bova kia 3 dit më ungija. Buk, 3 dit, thot nuk ka ndodh vazhdimisht më ungi. Jena ngi sot, edhe nesër, mas e të s'këna pas, o harzit. Prit, do në 3 dit më radh, nuk ka bova kia kur, sa ka qenë gjallë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, më ungi 3 dit, thot. Pa e kur ma fukara se kësë ki mundësi me kona, pa, që po lakë më për? Nëse ka ndodhë të ka sëpërru Allahu nuk ki, ose ki diqka, ose kështu më radhë, zlenë këtë dunja më mërzit për të, vëllaj, apë. Bërshëtën Allahu në gjëllë e vala, edhe Allahu këmë të qëllë udhë ti, mirë për letet për okupimit ahireti, se atje nëse delë fukara, që atje është sahi Allah që e humbi, apë. Përdaj, aja që vlenë, ja ka epë, Muhammedi sasam, ja ka epë, pozitin më të lartë të ka Allahu Azza u gjëllë. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم
بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور بعدين الله يكثون القرآن دنيا متاع الغرور بغتي مشتروسة تت مشتران دبان من دوسة نيري تشاشكا بوشي كور كي ميارجي تنتبو كور چكا ما صانا Ku janë ata që kanë pasë vllazi? Ku janë? Ku kanë shku pasuni aty? Në javë ka kohet familja ti, edhe ka përfundu këtë. Në javë, edhe është haru, bëllë është asë në javë dikën, tu habitë se që shme da pasuni që kanë në mazë vetëve. Qëka kënë onë? Për kanë pehu pa herjetën, për kanë? Për grunë që sa dina? Për thmi që kanë me të harua, për kanë pehu pa herjetën, për kanë? Për kanë për munohësh, për kanë? Pa i fillimisht e ti. Ti me fitu gjenetin Allahot, azogjel. Ti me fitu a herjetin, pasaj rato e tjetë kanë ki mundësi pasaj atë. Ama jo, si kurse njerëz të mashtruan duke thonë, vallaj puna, vallaj du të me punu se fëmija, sahi, nuk bë milion në undë, farz është me ushqy fëmijët, farz është me ushqy grun, farz është me strehu familjen në shtëpi ku janë sigurt, këtë një këtë farz. Mirë ma farzë me hinë gjenet, nëse hubë gjenet, në hinë gjenet, që ka pëtë vinë aja që ke fitu në dunjabë? E vlazi, sa herë të kundërshtuat interesi i dunjas me ahiret veç me në nisen, për kanë jetë të hubë ahiretin, për kanë? Kush është ai që meriton ti me hub? Ai rritet për kush? As kush apo?